Hadi mi mbroma. Mi mbroma, fat Manush se ishin në... për bisetonim. Mi mbroma Manush. Tani ku jeni? Mi mbroma të gjithë, mi mbroma të gjithë. Tani Manush, në ditën e sotme nuk janë luajtur vetëm 3 ndeshje në arenën ndërkombëtare dhe europiane, por këtu në Shqipëri është luajtur edhe një ndeshje politike. Cila është? Jam i sakt Manush, që që ndodhemi në arenën politike të PD-s këtu, në oborrin e kësajt arene. Kostandini u quaj këmë, Kostandini u quaj këmë. Për ju. Sepse sa po ka shënuar Zoti Basha, një sulmues i Kraudjath, një gol me Rafishat me kokë, një dua votion në studio. Mos kuj që baruan në votimet gjërat. Mbarojnë në numërimi votave atje. Ka mbaruar pra sapo ka shënuar Zoti Basha. Po kë keni ftuar special? Keni ftuar dot aty ke mundur të tërheqësh në një? Tani këtu do të shkojmë të takojmë një eksponent Partisë Demokratike, një sulmues po i Kraudjath, i cili është ulur atje po na pret pasi ka kaluar një ditë të lodhshme. Shpejt. Këtu do të takojmë. Ta lëm surprizë. Ta lëm surprizë. Na ndiqni Manush. Po ku je? Se mos ecni gjysore nëpër rrugë. Ku jeni futur kështu më? Ç'është kjo më? Ore Kostandine, morë vesh gjallë më. Mos ashtu është i muhabet. Vetë të thot njërë golin Kostandini. Ja, takua Manush. Zotin Ervin Saljani. A jeni zotin Saljani. Në fakt Manush... Tani ke menduar, të faktën, Gloria ka menduar të gjvesh me pyetje zotin Saljani. Hajde shpejt e shpejt. Do vazhdoj me disa pyetje speciale. Qofse PS-ja dhe PD-ja, do t'ishin... Kemi dhe tretusit, që të diskutim të pyetjet vetëm këshu mund t'jenë, apo ja? Pa tjetër. Prisja këte nga ju. Qofse PS-ja dhe PD-ja, do t'ishin një ndeshje futbolli. Kush me ndonë se do t'a fitonte dhe a do t'ishin një ndeshje e trukuar së pasjush? Po pa diskutim që do t'a fitonim ne dhe do ka përcenim edhe trukimin, se... Këtu e din mirë që ndeshjet edhe trukohen, edhe në futbol, por ne do themi luanim edhe më fort që ta ka përcenim edhe atë pjesën e trukimit që do t'ishte. Ne kishim shumë dëshirë që këtë edicion të futeshim në Europian, po në Europë kur do futemi? Sa dëshira ka mund, besoj kanë edhe shumë njerëz dëshira, por nuk vërejt vetëm nga dëshirat kjo. Pa diskutim që në Evropë do të futemi kur ta meritojmë dhe ne jemi në Evropë si nocion gjeografik, pa diskutim që me shumë pak lëvizje do të hyjmë edhe në Evropë, siç kemi hyrë edhe në Europian. Pra ato që duken të pabesueshme, mjafton ti duash edhe në fund i arrin. Vërtet. Tani do të bëj një pyetje jashtë futbollit. Si pas jush, kush me ndonë si është një deputet apo deputete më me stil në veshje këto? E do të në fusë shërë me gjithë partijin, edhe në këtë nuk e themë në një. Ado, më të gjonë, po janë, të lutem, bëj zotit Saljani vetëm një pyte se është i fozi interit për Eriksenin, si është njërë djetë, lutem, për njarje në të mërshme. Tani, po më pyet Manushi në studio për rasin e Eriksenit, sepse ti je tifozi i Interit, pra si e ke përjetuar dhe ka një koment të Ervin Saljani për këtë rast? Pa diskutim, s'pari njerë, kur nuk e shoh Manushin, unë edhe kur e shoh më merr mall, jo kur nuk e shoh. Kështu që, kjo... Asi e zotro. U tronë dita, isha duke parë në fakt edhe duke marrë me organizimin, se ne jemi në ditë sa po përfunduam zgjedhjet sot, po kur pash besoj që të gjithë i ka tronë ditur momenti kur u rrëzua, po themi, Eriksen. Kjo nuk ka të bëjë me tifozërin apo jo për Interin, po çdo sport dashës apo cili do qytetar, njëri që e kanë ndjekë atë, është edhe një moment, përveç se një moment tronditi edhe një moment reflektimi për vlerën që ka jeta njërzore në fakt që mund tjetë një moment. Që që bëni shumë mirë që bëni spektakle edhe i dhuroni njërzve vetëm gëzim. Se ne në politikë shpesherë edhe i mërzisim njërzët. Tani, Zoti Ervin, nuk e kam këtë informacion. Zoti Basha, qëfar minuta e bëri golin? Po, duke që bëri shpet, bëri 100 minutat e para, se doli me rezultat thellë edhe me diferencë të madhe, kështu që i bie që golet, golat. A do një pyetje të fundit që e bën Kostandini, sa vota mori Agron Sheaj, lutem, pyet çik sa vota mori Agron Sheaj. Sa vota ka morë sulmuesi tjetër i partisë tuaj? Agron Sheaj. Sheaj. Kanë marrë të tre kandidatët, kanë marrë të tjerët, kanë marrë diku te 19% votave. 19% votave. Pra 81% e kusuri ka marrë Basha. Ju falenderojmë, punë të mbarë dhe kemi studio. Urime Saljani. Po.
Ma mush po mbylli me kaq, nuk duan ta shqetësoj më tepër Ervinin sepse vazhdon nata për të. Jo, ma unë me ju mund të rri edhe gjithë natën se është kënaqësi, por çështja është që jemi në për mirë, në për takim. E rëndësishme është që ai megjithse ka zgjedhje, ka gjetë një ekran ku është duke ndjek Hollandën që me sa thot Konstantini vazhdon 2-0. Ju përqafojmë nga studio fund mbarë, miru pafshim. Hadi me gloria suksese. Atë në studio.